Topi në fushën e PD, Spiropali thumbon keq kryedemokratin, Basha tani ka vetëm 2 zgjedhje. Elisa Spiropali, ministre e shtetit për marrëdhëniet parlamentare, e ftuar në një emision televiziv, ka folur për ngërçin politik. Spiropali u shpreh se tashmë është detyrë opozitës që të marrë vendimet që i takojnë, pasi sipas ministres, majoranca i ka realizuar detyrimet e saj. Për ministren e shtetit për marrëdhëniet parlamentare, tashmë topi, siç ajo e quan, për reformën zgjedhore është në fushën e opozitës dhe se lideri i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, duhet të bëjë zgjedhjen e tij, ndërsa theksoi: "Jemi në pikën ku Basha duhet të zgjedh babain ose Europën." Është dakordsuar për një draft përfundimtar. Topi është në fushën tjetër, presin përgjigjen e liderit të opozitës. A do të bëhet pjesë e zgjidhjes apo do të tërhiqet sërish? Kryetari i opozitës duhet të ndajë nëse është lider i partisë apo jo, është shprehur ajo. Mëtej tashmë ajo shtoi se nuk duhet humbur më kohë dhe se majoranca ka dëshmuar vullnet politik për të kapërzyer ngërçin politik. Në këtë pikë nuk janë ata që vendosin rregullat, nuk mund të marrin peng reformën zgjedhore. Ne do të përmbushim detyrimin ton përpara BE-s dhe partnerëve tan. Në rast se Basha do të luajë ngushtë në partinë e tij, apo në rast se Basha nuk emancipohet nga dhuna e kryetarit vërtet, ky nuk është problemi ynë, ka theksuar Spiropali. Ndër të tjera shtoi: "Evropë do të thotë drejtësi, të marrësh pjesë në procesin nuk janë zotor, por përgjegjës. Ne kemi dëshmuar që kemi vullnet politik për ta kapërzyer këtë ngërç politik. Dështimin e opozitës nuk mund t'ia faturojmë shqiptarëve."